Procesi numërimi të votave pas zgjedhjeve të 25 prillit vijon në të gjithë vendin. Në shumë KZ janë bërë gjatë ditës së sotme pushimet e gjata, pasi komisionerët kanë reflektuar lodhje. Në lidhje me këtë situatë, ka reaguar sot kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi. Me anë të një postimi në llogarinë e tij zyrtare në Twitter, kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve i bën thirrje komisionerëve të KZ-ve. Ai thotë se nuk ka asnjë justifikim ndërprerja e procesit për shkak të mungesës së numëruesve. Ai saktëson se numëruesit dhe komisionerët e lodhur duhet të zvendësohen më njëherë. Celibashi gjithashtu i rikujton subjekteve politike që të mbajnë premtimin publik për të garantuar numërimin dhe vlerësimin e pandërprerë të procesit të numërimit të votave. Nuk ka asnjë justifikim ndërprerja e procesit për shkak të mungesës së numëruesve. Numëruesit dhe ose komisionerët e lodhur duhet të zvendësohen më njëherë. Partitë politike që kanë numërues duhet i përmbahen premtimit publik për të garantuar numërimin dhe vlerësimin e pandërprerë të votave, thot Celibashi.